Ç'kemi, jam Juli, jemi në Astir tek Rotonda dhe më lejoni t'ju tregoj një super okazion, një super vend që kemi këtu për të ndenjur dhe ju me qera ditore në Astir. Ky vendi që shikoni këtu është një apartament i sapo bërë, është i ri, çdo gjë është e re. Siç e shikoni që nga çarçafët edhe batania këtu, edhe nga peshqirët këtu janë të rinj. Ky është krevati dopjo ku ti mund të vish edhe të rehatohesh dhe të rrish këtu. Ti mund të jesh një çift romantik që do të vish për qejf, mund të jesh një njeri që ka ardhur për punë në Astir apo ka ardhur në Tiranë dhe do të rrish disa ditë derisa të gjesh qeranë tënde dhe do vish këtu për qejfin tënd. Keni nga të gjitha, nga kondicioneri, nga televizori, nga komodinat që janë këtu dhe gjithashtu nga pjesa tjetër, siç e shikoni, keni këtë tualetin, i cili është modern për të ardhur për të rehatuar për qejfin tuaj, dhe nga ana tjetër keni gjithashtu dhe opsione gatimi. Nëse doni të vini dhe ju në Astir dhe të rrini disa kohë apo edhe një ditë, qeraja është ditore, apo edhe disa orë, ju e dini vetë se sa do rrini, nuk ekziston vetëm ky apartament, po janë shumë apartamente që mund të vini në lagje këtu dhe ti rezervoni. Në qoftë se doni të rezervoni dhe një apartament si ky, atëherë shkruani tani te Duka Daily Rentals në Instagram ose telefononi tek numri i telefonit.